Akademi Kuartan Fuga, i ftuar në A2 me Bruna Çiflikun, tregon se pse është kundër procedurave që po ndjek ky institucion për sa i përket emërimeve dhe vendimarrjeve të tjera, siç është ai për kontrollin e lartë të shtetit. Fuga thotë se Akademia po del mbi ligjet duke ndaluar KLSH-n të auditojë performancën dhe këtë nuk mund ta pranojë dot. Nuk pranoj dot legitimitetin e votimit në asambletë të një letre. Në më thënë, kryesia me një bord që i quen drejtorash, ka bërë një mbledhje, merë një vendim, shkruan një letra të vendim dhe e voton në asamble. Që është kjo mekanizm? Në qësë se kryesia që administron, asamblene në veprizarine përdiqme, ka atë mendim, mund drejtohet vetë, kontrolit lartë shtetit, dhe të thotë që ne nuk kemi dakord për një, 2, 3, 4 arsye. Kurse kalimi në votim është një mekanizëm mbrojtës që përgjegjësia të bëhet kolektive. Okay. E dyta që një vendimi që është një vendim administrativ, ti vendoset një veshje shkencore, pra që është asambleja e Akademisë Shkencave, pra që bartë një peshë shkencore që është mbrapa një qëndrimi administrativ. Kjo është një manipulim, sepse ne vërtet jemi shkencëtar aty, por nuk jemi shkencëtar në administrim. Dhe asnjëri nga ne nuk e njeh kompetencën e Këshillit e Kontrollit të Lartë Shtetit. Këtë manipulim unë nuk e pranoj dot. Si mundet një institucion siç mund të jetë Akademia e Shkencave të thotë që unë jam për te çdo auditimin në shoqëri. Kjo të qënë në pranimin asaj që jam mbi kontrolin shoqëror, mbi ligjet.